Për heqen e barikadave ka një reagim të fundit dhe nga ana e kryeministrit të vendit Edi Rama, asgjë re, shfaqja zgjati sa më shumë, tensioni u ngrit sa më lart. Fjalët u këmbyen me sa më shumë zjarr, manovrat ushtarake patën sa më shumë hov, po fundi që po i njëjti dhe të gjithë u kthye në shtëpi, se kush me fitoren e vet, me vete si gjithmonë. Ah po, diçka e pa dëgjuar ndodhi, doli kuptimi i ri i barikadës, e cila pas 434 vjetësh hyri në listën e mjeteve të protestës paqësore me bekimin e Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Shpresojmë në mirëkuptimin e aleatëve tan strategjik për të mos qenë dakord në këtë pikë, po fare. Ka dhe një reagim tjetër, pyetja mbeti po ajo që ishte përpara këtyre barikadave paqësore, deklaratave armiqësore. Dhe deri kur përgjigjet e ndryshme të nisen po njësoj nga e shkuara, pyetja do të mbetet po aty dhe pas shfaqjes së radhës kur barrikadat të thyen paqësisht monotoninë e hiç zgjidhjes. Kanë qenë këto reagimet para rreth 20 minutash falni të kryeministit shqiptar Edi Rama në rrjetin social Twitter lidhur me heqjen e barrikadave në veri të Kosovës.